Venua, duam t'i bëjmë gjërat ashtu siç duhet, sepse këtu kemi menduar që gjërat do të funksionojnë dhe jam e bindur se do të funksionojnë. Dhe kemi përruar një fazë krejtësisht të re në menaxhimin e fluksit emigrator. Kjo marrëveshje mund të diskutohet shumë edhe nga vendet të tjera, mund të bëhet edhe një pjesë e zgjidhjes së Bashkimit Evropian, këtë e kuptojmë ne dhe kuptojnë sigurisht edhe mbështetësit e emigracionit të pakontrolluar apo të palishëm, dhe që faktikisht e kanë kundërshtuar fuqishëm këtë marrëveshje. Dhe pra ne duam të lëmë gjithçka pas krave dhe t'ju themi që do ta realizojmë me sukses. Sigurisht që 2 muajt e vonesës pra të parashikuara për realizimin e punimeve janë shkaktuar edhe përsa i përket terrenit disi të vështirë në gjadër, por gjithashtu nga në tjetër, marveshja dhe këto qëndra do të shërbejnë edhe si një zgjidhje për problematikën që haset prej vitit 1991. Por pastaj ne do të trajtojmë edhe pjesën tjetër të marveshjet e mundshme me Italisë dhe vëndet e Afrikës Veriore. Nga vëndet e asociuara të sigurta kanë mbërritur në Itali rreth 11.000 persona, dhe këto 11.000 persona, gjysma prej tyre janë subjekte vulnerabël, dhe ne kemi faktikisht ne duhet kishim dërguar në Shqipëri 5.500, dhe në këtë mënyrë qëndra pastaj do të kishte vijuar me gjithë trajtimin e tyre. Gjithashtu Meri Hospes do tjetë shoqëria e cila do të ndjek të gjithë procedurën e menaxhimit të strukturave. Transporti do të kryhet nga anijet e Marinës Italiane, Guardia di Finanza e kështu me radhë, dhe që Ministria e Brendshme gjithashtu ka shpallur gjithashtu edhe një garë përsa i përket shpenzimeve të transporti që arrin shifrën 3.5 milion euro. 13.5 milion euro, por sigurisht që edhe përsa i përket situatës në detin e kuq apo në detin me zdepra, do të shikojmë edhe mundësinë e trajtimit të këtyre emigrantëve pra nga anijet e Marinës Italiane. Pra kemi gjithashtu 374 milion euro në 334 milion euro në vit. Që përbëjnë 7.5% të trajtimit e emigrantëve në territor kombëtar, dhe ne jemi të bindur se këto burime nuk duhet të konsiderohen si një burime shtesë, sepse emigrantët që do të vinë në Shqipëri gjithsesi do të priteshin në Itali, ku sigurisht që kanë kosto. E dyta, ne mendojmë se elementi kryesor i dobishëm i këtij marrëveshjeve është se mund të jetë një mjet i fuqishëm për të penguar emigrantët që të mbërrin në brigjet tona, pra në brigjet e Evropës, dhe gjithashtu mund të jetë edhe një instrument për të kundështuar apo për të luftuar edhe trafikun e qenieve njerëzore nga organizatat kriminale. Çka përkthehet gjithashtu edhe në një reduktim të kostove apo të shpenzimeve. Pra, faktikisht të vit kemi arritur edhe një ulje prej 60% të emigrantëve të palishëm që kanë britur në brigjet italiane, dhe spërjedhoj edhe kostot pra janë ullur, apo shpenzimet janë ullur. Pra, ne nuk është se po bëjmë kosto,